16 kamion dhe mjetet të rënda kaluan përmes doganës së Morinit në Kukës. Destinacioni tyre janë zonat e përmbytura. Qeveria e Kosovës dhe forcat e sigurisë së Kosovës kanë akorduar ndihmë në mjete dhe asistencë teknike për familjet që u prekën nga vërshimi i lumit vjos. Ata do të bashkëpunojnë për ndërtimin e urave që u dëmtuan nga përmbytjet e ditëve të fundit. Për t'i pritur në dogan, shkoi zëvendës shefi i shtabit të forcave të armatosura, General Brigade Ded Prenga. Ai falenderoi qeverinë dhe forcat e sigurisë së Kosovës për kontributin dhe mbështetjen e tyre. Qeveria e Kosovës dhe Forca Sigurisë Kosovës i është gjën vendit ton dhe personelit në nevojë, sidomos në zonën e qarkut Fier Vlorë, në ndihmë e mbështetje morale e materiale. Kjo është një pjesë që shihni e ndihmës dhe mbështetjes që Qeveria e Kosovës ka dhënë dhe vazhdoj të japë për njerëzit në nevojë dhe për të gjithë strukturat e tjera të gjendura në të gjithë territorin e Republikës Shqipërisë, por kryesisht ato të goditura më rënd, siç është qarku i Fierit dhe qarku i Vlorës. General Lejtnant i Forcave të Armatosura të Kosovës, Rahman Rama, tha se u morën masa në kohë rekord për t'u ardhur në ndihmë qytetarëve të Shqipërisë. Bazuar në ligjet tona, domethënë për dislokim, për aktivitete humanitare, janë marrë të gjitha masat dhe ne dhe me ato mundësi dhe me kapacitetet që kemi do të ju dalim në ndihmë autoriteteve shqiptare dhe këtë rast edhe ushtrisë shqiptare që sadopak ato ti sanojmë ato dëmet që kanë shkaktuar përmbytjet e fundit. Kjo është hera e tretë në pak ditë që në drejtim të territorit të Shqipërisë kanë udhëtuar ekipe profesionistësh të emergjencave, asistencë teknike si dhe kamion me ushqime në ndihmë të familjeve të prekura nga përmbytjet.